Drejtoria Rajonale e Trashëgimisë Kulturore Korç ka realizuar një ndërhyrje emergjence në urën e Postenanit në Leskovik. Ndërhyrje kjo që sipas drejtorit të kësaj drejtorie, Gjergji Koki, është realizuar me qëllim për të garantuar qëndrueshmërinë e kësaj vepre me rëndësi për zonën gjatë sezonit të dimrit. Ndërhyrja sipas Kokit konsistoi në restaurimin e parapetit, restaurimin e muraturës në pjesën fundore të harkut, plotësimi me gur në pjesët e rrëzuara, si dhe devijimi i rrjedhës së ujit dhe disiplinimi i ujrave si përfaqësore. Ura e Postenanit, prej muajit prill, është konstatuar nga ana jonë dhe nga një ekip i specialistëve të Institutit Monumenteve të Kulturës, si ka pasur një shkëputje nga transeja e urës, pra një, të themi, shkryuar një zgabër shumë e madhe si pasojë e erozionit e dëmtimeve që mund të ketë pësuar nga me kalimin e kohës. Në këtë moment të cilësuar si sos nga ana jonë, është hartuar një projekt restaurimi, i cili ka një vlerë të caktuar diku në 28 milion lekë të vjetra, si vlerë investimi, i cili për vitin 2022 ishte i pamundur që të financohej nëpërmjet Ministrisë së Kulturës. Duke pas situatën që aty vërtet ka degraduar dhe ka vazhduar ende ky lloj dëmtimi, ne në muajin tetor kemi kryesërisht një inspektim së bashku me specialistët e drejtorisë sonë dhe kemi vlerësuar që situata ka degraduar dhe ka agravuar akoma më tepër përsa i përket pjesës të dëmtimeve në urë dhe është parë udhës që së bashku me pushtetin lokal dhe me donatorët e tjerë të bëjmë të mundur një ndryrje shpëtimi, duke riformuluar të gjithë elementet e munguar të strukturës në pjesën e transesë, e cila do të paraqiste një rrezikshmëri shumë të madhe nëse do vazhdonte të qëndronte e tillë. Kemi disiplinuar rrjedhën e ujit duke vendosur gabiona për momentin që gjatë fazës së dimrit kur të kemi dhe prurje dhe prurjet sillin dhe inertë nga lumenjtë e zonës, të bëjmë të mundur që të mos kemi direkt një goditje me njëherë, vala goditse mos shkojë direkt tek këmba urës e cila paraqet një rrezikshmëri. Nga ana tjetër, Koki bën me dije se vitin e ardhshëm pritet të bëhet një rikonstruksion total i kësaj ure nëse sigurohen fondet e duhura. Ministri i Kulturës është duke parë gjitha mundësitë që në vitin e ardhshëm të kemi mundësi që të gjejmë buxhetin për ta financuar këtë urë, e cila vërtet është nga më unikalet në zonën e Postenanit dhe në zonën e Leskovikut dhe e ruajtur në një formë shumë të mirë deri në vitet e sotme. Kjo ndryrje do të jap mundësinë që ne të rrisim gjatësinë e kësaj ure dhe ta kemi atë në fondin e shpëtuar të objekteve që paraqesin rrezikshmëri kryesisht të urave, të cilat vërtet kanë problematika, të cilat normalisht kërkojnë dhe kosto dhe ndryrje të specializuara për sa i përket pjesës të ndryrjes. Ura e Postenanit është një nga veprat e njohura të trashëgimisë kulturore në zonën e Leskovikut. Kjo ndërhyrje do të krijojë mundësinë e vijimit të punës për restaurimin e plot të kësaj vepre.